Rusin e madhe. Rusia e madhe u bë nga Katerina dhe ai do të bëj atë që bëri Katerina, pra ty një histori njësoj si Katerina. E di që do dërgohesh Marlind, kështu që nëse do ne do vazhdojmë edhe pak, po unë e di që ju do niseni për rrugë sot dhe ju uroj rrugë të mbarë. Faleminderit ju. Ishte kënaqësi. Dritan, sa po më solli një miku jon një mesazh i cili më thotë që të paktën ka publikuar tabloidi Bild, thotë që Zelenski nuk është i konfirmuar, në fakt janë burimet pa konfirmuar, thotë Bildi, por thotë që Zelenski ka kërkuar ose na fusin NATO ose na riktheheni dhe njëherë që të bëhemi një nuclear power, një fuqi bërthamore. Ky është ajo që thuhet, sepse ne mund ta bëjmë një bombë bërthamore brenda 3 javëve, dhe kjo ishte ajo që më bëri përshtypje, një bombë nukleare brenda 3 javëve. Atë çfarë ka, ai mund ta ketë thënë këtë pas asaj që bërë pas shpallës së planit në parlamentin Ukrainas. E kam dikur me vëmendje komplet atë deklaratën e tij në parlamentin Ukrainas dhe nuk pati një gjë të tillë. Biles në pikën 2 të saj thotë që kërkojmë forca jo nukleare në planin e tij nuk paraqet asnjë forcë nukleare, asnjë goditje nukleare, jo, forca jo nukleare në Ukrainë thotë. Thotë kjo citon burime po, pra, zyrtare anë, ukrainase. Okej, okay, po këto burime unë nuk i besoj kësaj, pa, për shkak të jo zyrtare në kuptimin e një deklarate publike, pra problemi, pra, ose në NATO, ose na riktheni dhe një herë aty ku ishin. Fuqi nukleare. Plani i asaj që paraqiti Ukraina nuk Zelenski nuk dakord. E përmendin asë bile siç e them, se e theksoj sërish në pikën 2 të saj, e përcakton qartësisht dhe thotë që kërkojmë vendosjen e kapaciteteve ushtarake perëndimore jo nukleare. Në Ukrainë. Pra e ka përcaktuar qartësisht dhe tashmë. Po pse mendon që nuk e ka kërkuar këtë për shkakun që na riktheni aty ku ishim? Nuk i besoj po kjo, saj, kjo teza që për 3 javë mund ta ndërtojmë një bombë bërthamore, a mundet? E para Ukraina nuk ka qenë kapacitet nuklear. Pavarësisht se ka pasur bomba nukleare, ato bomba nukleare ka i përkisin Rusisë dhe kodet e lëshimit dhe gjithçka tjetër të lëshimit, të angazhimit, të funksionimit të tyre ishin në Rusi, në shtabin e përgjithshëm të Rusisë. Nuk ishin në shtabin e përgjithshëm të Ukrainës, pra Ukraina nuk mund t'i përdorte ato. Në momentin që nuk mund t'i përdorësh, nuk je fuqi nukleare, pra se s'mund ta përdorësh atë bombë. Është e thjeshtë. E dyta, për të bërë, nuk ka kapacitet për të bërë bombë nukleare, por ka kapacitet për të bërë atë që quhet dirty bomb, pra bomba të pista me mbetje bërthamore që shkaktojnë dëme jo të madhësisë të bombës bërthamore, po shkakton dëme të tjera më të vogla. Pra e ka kapacitetin për ta ndërtuar një dirty bomb. Një dirty bomb e ka kapacitetin për arsye se ka centrale bërthamore. Pra mjafton të marrësh material në centralin e Çernobilit, i cili është nën kontrollin e Ukrainasve dhe ai ti e ka materiale sa të duash që mund të bësh një bomb. Të pravë, pra jo bombë bërthamore, po nga ato që quhen bomba të pista me material me mbetje bërthamore. Dhe për ta lshuar diku dhe për të bërë probleme të mëdha. Pra këtë kapacitet e ka, po jo për të bërë një bombë bërthamore. Për të bërë një bombë bërthamore nuk ka kapacitet. E fundit Dritan lidhet me Koreën. Po do ta theksoj që nuk besoj që kjo ka dalë nga goja e Zelenskit. Pra mendoj jo që nga Zelenski, zyrtar, burime. Nuk e besoj. Nga tabloidi Bild. Nuk e besoj. Unë nuk e besoj jo. Që nuk e besoj pse bien kundërshtim me atë që deklaroi Zelenski. Pra nuk i hyn Zelenski, nuk. Jo, po janë. Jo, puna është, në fakt tu duhet i dekriptoj një politikan, le të themi, që do të kuptojë mesazhin politik të Ukrainës për botën. Nuk besoj. Mbase. Por gjithsesi, Dritan, një gjë tjetër për sa i përket situatës në Ukrainë, janë identifikuar dhe besoj duhet jetë foto regjia. Domethënë ushtarët Koresë Veriut edhe armët Koresë Veriut që kanë mbërritur në Rusi dhe po përdoren, le të themi, në konfliktin midis Ukrainës. Çfarë do të thotë futja e Koresë Veriut në këtë histori? Nuk kemi futje të Koresë Veriut në këtë histori. Është vërtet që ka përdorur disa raketa balistike me rrezë të shkurtër, me shumë rrezë të shkurtër veprimi, 250 km deri 500 km. Prodhimi Koresë Veriut normalisht janë dhënë Rusisë edhe për të testuar, pra Korea e Veriut kërkon të testojë armët që ka prodhuar. Dhe kjo nuk është kurse ushtarakët koreano-verior që janë parë në... Ja, janë të foto pas me. Po dakor, ushtarakët koreano-verior që janë parë në Ukrainë, në front luftë në frontin e Ukrainë, i përkasin atyre vëzhguzve ushtarak. Pra çdo shtet që ka marrëdhënie të ngushta ushtarake dhe politike me Rusin, ka çuar vëzhguz ushtarak në luftë. Po nuk është pak. Siç ka bërë edhe Perëndimi, çdo shteti Perëndimit ka çuar vëzhguz ushtarak në luftën në Ukrainë.
kjo është një diçka normale. Mundu ju gëtoj normale, që, po pse ndodhi tani dhe nuk ka ndodhur më parë? Jo, ka ndodhur më përpara, po tash po e nxjerrin ata. Pra, pre fillimit të luftës kanë qenë vëzhgusit ushtarak. Nuk kanë qenë tash ti. Pre fillimit të luftës ka pasur vëzhgus ushtarak. Në luftën e Vietnamit, nga viti 1966 deri në vitin 1975, që mbaroi lufta, po kryesisht deri në 73-shin, edhe Republika e Shqipërisë ka çuar vëzhgus në luftën e Vietnamit. Në anën e Vietnamit kanë qenë 12 oficerë. Në anën e Vietnamit. Po, për shkak për vëzhgus, jo. Vëzhgusi nuk merr pjesë në luftime, pra mund marri. Pra e lejon statusi i frontit, mund të gjendet në vijën e parë. Nuk do të thotë një përfshirje e Koreas në luftë. Pra kjo gjë ka ndodhur dhe ndodh gjithnjë. Nuk është një mesazh, nuk është një mesazh sepse thonë që kur ftohet Kina të shtin Korea e Veriut në kuptimin që Korea e Veriut varet nga Kina për gjithçka, për gjërat bazike. Por nuk besoj që e para Rusia nuk ka nevojë për këto kapacitete. Jo, unë duhet të kuptoj që a jemi në pikë që Rusia ka nevojë për këto kapacitete. Jo, nuk ka, jo nuk ka as pak nevojë për këto kapacitete. Kjo luftë mbase mos e ka lodhur dhe ka nevojë apo? Jo, ka lodhur dhe as nuk. Kjo luftë biles i dha atë hovin që Rusia nuk e kishte. Dhe ky ishte gabimi kryesor i Perëndimit, duke menduar se duke vendosur sanksione dhe duke bërë një luftë tillë menduan se do të gjyqëzonin Rusinë. Se deri në këtë moment Rusia po thuaj se 70% të kapaciteteve të prodhimeve të saj, të kapaciteteve të saj të prodhuese i kishte i merte jashtë. Dhe diku të rrët 25% i merte nga Bashkimi Evropian. Se të tila marrëdhënie kishte. Pra jepte gaz dhe merte materiale për të ndërtuar armatime, municione, gjitha tjera. Në momentin që këta i vendosën sanksionet, atëherë çfarë bën? Rusia ju kthye asaj Rusisë së Stalinit. Gjithçka ta prodhoi brenda dhe rriti kapacitetet e saj prodhuese dhe ushtarake. Duke rritur kapacitetet e saj prodhuese dhe ushtarake, i dha një boom ekonomisë dhe bëri atë që sanksionet dolën të pavlefshme. Pra, s'kemi të bëjmë me një, le të themi, ka kapacitet dhe prandaj ishte e gabuar nga një Rusi që ishte nuk ishte kaq e fuqishme, e kthyem në një Rusi të fuqishme. E qartë, dakord, dakord. Dritan, them që i kemi shteruar pak a shumë gjithçka që kemi pasur përsa i përket edhe zhvillimeve në Ukrainë, pak të në lajmeve të fundit, edhe ato të bildit që unë kisha shumë merak të diskutoja me ty, kështu që unë të vlerësoj shumë që të kisha, ishte kënaqësi si gjithmonë. Të nderuar teleshikues, kjo ishte gjithçka kishim përgatitur për ju sonte nga unë Red Varaku, natë e mirë.